Kenar që është dashur me shqyrtu. Unë, ti e përmend e thash, kush o fajtor dhe shko faji i Kurtit. Unë mendoj që faji i Kurtit është shumë më i madh se sa sot që është për zgjedhje, për shkak se A, po, ma herët mundesh me i fakturu jo, shumë çka. Jo, po, ka nënë Shkurti, po foli. Po. Ka nënë Shkurti. Deri sot, ky ka qenë ai bllokuesi i sistemeve, Tu ja nis prej Kuvendit të qeverisë për shkak se ky e ka vullnetin me udhëheqje me zhvillu shtetin n'mend të tij pa pa dhënë përgjegjësi kukuj. Po vetmi ky është ai shpëtimtari i Kosovës. Autokraci. Kemi pas kriza përpara, ky e din Hakia se u kon n'politikë. Përpara mirëpo ata jo, janë ul, e kanë bisedu, po përpara ki qenë. Po, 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 posteve. Po, edhe janë ul edhe kanë bisedu qysh me dal prej situate. E ky në fakt Prej 9 shkurti deri sot, ky shkon veç te bllokada, te ngërçi, te shkatërrimi i institucioneve. Pse don me pas? Tash skadojnë edhe dy mandatet e dy gjyqtarëve Gjykatës Kushtetuese, Kushtetuesja mo s'ka gjykata, s'ka kuorum. S'mundet me punu. Edhe kështu e don ky, për shkak se 25 ligje, 25 ligje prej mandatit kur e ka marrë qeveria deri sot, që, që kjo gjykatë i ka shfuqizu ato ligje, të cilat ka qenë kundërkushtetuese, e shumë e shumë gjëra tjera. Prandaj unë mendoj, unë mendoj se Duhet mu ul me kokë të ftoft edhe me Pra interesin e shtetit para po, pra, partisë. Me bisedu si me dal. Ne na kujtohet atëherë kur ka qenë rasti me Hashim Thaçin edhe Isa Mustafa ku janë marrë vesh. Ai kryeministër, ky ministër mas një afati po. Mu zgjedh president dhe kështu. Edhe një po e them, se tha për ligje. Unë vetë kam qenë në komision, kohën kur ka qenë presidenti Thaçi president, edhe ai na pat dhonë propozimin për me nxjerrë një ligj për zgjedhjet, për mu zgjedh presidenti ona direkt nga qytetarët. Edhe me ndryshu amendamentet kushtetuese që se për mu zgjedh ashtu du dofka edhe kushtetutja mu ndrru. Edhe kemi punu diku një javë 10 ditë. Ne si komision edhe kemi e nxjerrë draftet e ja kemi dorëzu presidentit. Mirëpo të gjitha partitë politike kanë qenë kundër. Gjitha partitë politike që shumë mirë e the ti, mi bo 7 regione, 7 zona. Po nuk e dojnë ashtu, se i kanë interesat e vet. 2010-ën. S'ka, kuvendi duhet mi ndrru ato. Kur është zgjedh Atifete Jahjaga.